Jo. Për ulljen e çmimit të gazit në Amerikë, Trumpi mund të jetë i suksesshëm. Dhe unë nuk e vërë në dyshim se ka qenë biznesmen. Por ardhje Trumpit në Amerikë do të ndryshoj rinin global. Pra, do të jetë një favor me pa aftësin ose pa diturin e ti, kjo është një çështje tjetër, një favor të politikave të vendeve armike të Shteteve Bashkuara për të ndryshuar rinin global. Pra, dhe pikërisht kjo është arsye që shumica e fuqive globale ose fuqive botërore që janë të atashuara pranë Shteteve të Bashkuara të Amerikës e shikojnë Trumpin si një kërcënim direkt të sigurisë të tyre në pikpamjen, jo se do t'i kërcënojë Amerika, por do të rritet influenca e vendeve armike në kërcënimin që do t'i shtojë pikërisht këtyre vendeve. Prandaj them që jemi akoma në fillim të lojës. Mbas kolonel, gushtit, mund të shkojmë dhe në luftë ndërkombëtare botërore që i bllokon zgjedhjet në Amerikë me ligj, me kushtetutë, nuk ka më zgjedhje, bin zgjedhje. Nëse Amerika shkon në luftë botërore. Edhe një. Edhe kjo mund të ndodhë për para nëntor, duhet të paracakton kushtetutë amerikane. Nëse ka konflikt, Amerika hyn në luftë botërore. Nuk ka bërë zgjedhje në luftë e dytë, ka bërë zgjedhje 4 herë, 4 zgjedhje. 4 herë fitoi Roosevelti në zgjedhje ka qenë. 4 herë. Jo. Jo, 3 herë, po do me thënë nuk ka qënë, do me thënë është rasti vetëm. Po, pra, rasti vetëm që ka qënë. Po, dhe ishte prej shkak luftës. Dhe çështja që ndronë që një situatë e tilë do t'ishtë në favor të ndryshimit rendit botëror. Rendi botëror ka ndryshuar, kolonel. Rendi botëror është duke tentuar të ndryshoj. Ka ndryshuar, kolonel. Qiko, ne duhet kuptojmë se çfarë po ndodhë. Që të filloj të tentoj të ndryshoj, nuk do të thotë që ka ndryshuar. Ka ndryshuar kur në fakt faktorët... Ndryshimi është kur ka mbaru i gjithë procesi. Mund të jetë në shqipit të Amerikanët e din prej 22 djetorit, 1982-shit, kur është borë vendimi Këshillit Sigurisë Kombëtare në Washington, D.C., dhe kanë mbrit në përfundimin që në 2016-ën Kina barazohet me Amerikën, 2020-ën dhe të kalon. Jemi duke shkuar drejt polarizimit të botës, dhe kjo luftë botërore në cilën ne jemi në prag të saj, ekziston dhe po ndodhë dhe rezikon të eskaloj për arsye se ne jemi në një periudhë kohore, e cila ka ekzistuar si periudhë e ndërmjetme përgjatë historisë nga kalimi në një rend botëror në një rend tjetër. Unë përdora dy Roosevelt.